kur të lënduarit e këti aksidenti u dërguar në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Suharek, aty shkoi edhe kryetari i kësaj komune, Balim Muharemaj, ai falendroi urgjencën e Suharekës, zgjarfiksit dhe policinë për angazhimin profesional. Muharemaj uroi edhe udhëtarve nga Kaçaniku shërim sa më të shpejt. Kthehemi në Prishtinë dhe flasim për seancën gjyqësore në të cilën djali i Salis Sekiraqës, Shkumbini, doli veshur me jelek antiplumb para gjykatës nën akuzat se ka tentuar ta vrasë pajtim.